Afrimi i festave të fundvitit po shoqërohet dhe me organizimin e eventeve të ndryshme në shkollat nëntëvjeçare të qytetit të Durrësit. Organizimi i eventeve po ndikon pozitivisht, jo vetëm në rikthimin e normalitetit të jetës pas ngjarjeve të 26 nëntorit, por edhe në krijimin e një atmosfere të gëzueshme, veçanërisht për fëmijët. Shkolla nëntëvjeçare Bedrije Bebeziqi, që organizimin e eventeve të fundvitit e ka një traditë të hershme, ka surprizuar sërisht me eventin e saj të organizuar dje. Nxënësit e kësaj shkolle, së bashku me mysafirët e ardhur nga shkolla si motor Pjetër Budi në Tiranë, kanë organizuar dje një aktivitet kulturor, ku në epiqendër kanë qenë vetë fëmijët. Në kuadër të binjakëzimit mes shkollave, drejtuesit e kanë parë me vend që, veçanërisht në këto ditë të vështira për qytetin, fëmijët të gëzojnë me njëri tjetrin, të shkëmbejnë dhurata, pse jo, të krijojnë dhe miqësi. Drejtuesja e shkollës Bedrije Bebeziqi tha për Adrianet se ky aktivitet synoi të krijonte një atmosferë festive me nxënësit që kanë shkëmbyer dhurata mes tyre, kanë kaluar momente të gëzuara dhe kjo padyshim që shërben për shoqërizimin e tyre të mëtejshëm. Në fakt jemi në prag të festave të fundvitit dhe është më së normali që gjithë qyteti është në një atmosferë festive. Shkollën tonë sot e vizituan një grup nxënësis të shkollës Pjetër Budi Tiranë në kuadër të binjakëzimit ndërmjet shkollave. Dhe kemi vendosur që festën e fundvitit ta festojmë së bashku. Në këtë kuadër fëmijët jo vetëm njihen me njëri tjetrin, por edhe kanë bërë shkëmbimin e dhuratave, duke i uruar njëri tjetrit gëzuar festat e fundvitit. Sot besoj që ato lidhin dhe një miksi të re, një miksi që ndoshta mund të zgjasë, për cilën mund të flasin edhe në të ardhmen. Shkolla nëntëvjeçare Bedrije Bebeziqi ishte një nga shkollat më të prekura nga tërmeti i 26 nëntorit në qytetin e Durrësit, godina e së cilës pësoi dëmtime të mëdha.